Gjermani janë njërë më specifike, sepse jo rral është menduar se pikrisht prapa Albin Kurtit që ndranë Gjermania. Fakti që Gjermania ka marrë këtë hap, dëshmonë se Gjermania është në unison me Francën dhe me Bashkimin Evropian në raport me sjelljet e Bashkimit Evropian me Kosovën. Po, që do të thotë mund të pasohet edhe nga vendet e tjera, të cilat do të ndërpresin bashkëpunimin e tyre me Kosovën? Edhe kjo mund të ndodhë, për shkak se është një fjale urtë në urtësin historike të stivuar të popullit tonë, kur s'ke që i bën gomarit i sjellë samarit. Ata nuk po kanë që t'i bëjnë Serbisë dhe kanë gjetur t'a godasin më të dobtin.